Drejtoresha e RTS shpërfill vendimin e Komisionit të Prokurimit Publik dhe rishpall tenderin për rritjen e dekoderëve. Një javë pasi Linda Rama emëroi drejtoresh të përgjithshme të radio-televizionit shqiptar, Eni Vasili anuloi tenderin 11 milion euro me objekt, blerja e shërbimit të mirëmbajtjes për rrjetin e shpërndarjes DVB-T2 me afat kontrate 4 vite. Në muajin mars 2025, komisioni i ngritur nga ish drejtoresha e radio-televizionit shqiptar Aurora Polo zhvilloi tenderin dhe shpalli fituese kompaninë RNT SHPK në pronësi të Renis Tërshanës, me vlerë kontrate 9.6 milion euro me TVSH, por drejtoresha pasardhëse Eni Vasili shfuqizoi vendimin e komisionit prokurues dhe anuloi rishpallit tenderin pas një provë për shkelje ligjshmërie, ndërsa kompania fituese bëri ankim në Komisionin e Prokurimit Publik. Komisioni rrëzoi vendimin e drejtoreshës Eni Vasili, duke lënë në fuqi vendimin e shpalljes fituese të kompanisë RNT SHPK, shoqëruar me detyrimin për nisjen e zbatimit të kontratës së shërbimit për blerjen dhe mirëmbajtjen e rrjetit të dekoderëve të RTS. Eni Vasili nuk e zbatoi as vendimin e Komisionit të Prokurimit Publik dhe rishpalli tenderin me vlerë 11.3 milion euro me TVSH, por e anuloi përsëri përpara se ta zhvillonte, nga që rrezikonte të mos e merrte kompania e paracaktuar prej saj, e lidhur me interesa me familjen kryeministrore. Më 9 mars 2026, Eni Vasili e ka rishpallur përsëri tenderin me të njëjtën vlerë fondi limit, 11.3 milion euro me TVSH dhe do ta zhvillojë më 7 prill 2026, një vit nga emërimi në krye të radio-televizionit shqiptar dhe nisja e përpjekjeve për këtë tender. Sipas informacioneve të ardhura në pamfleti, Eni Vasili ka marrë urdhër nga Linda Rama për kompaninë që duhet të marrë tenderin e dekoderëve të radio-televizionit shqiptar dhe ajo pritet ta zbatojë këtë vendim, edhe nëse do duhet të ndryshojë procedurat apo kriteret. Një vit më parë interesat për këtë tender shkaktuan konflikt të hapur dhe të ashpër mes drejtoreshës Eni Vasili dhe kryetarit të Këshillit Mbikëqyrjes të radio-televizionit shqiptar, Fatjon Hoxhalli, ish këshilltari Niko Peleshit, pasi secili kishte preferuar kompani të ndryshme për tenderin, por pas anulimit të tenderit për herë të dytë, konflikti mes tyre u shua dhe tenderi u la në dorë vetëm Eni Vasilit, sipas burimeve nga RTS. Tashmë ajo ka shpallur përsëri tenderin 11.3 milion euro, me synimin për t'ia dhënë kompanisë që nuk arriti ta fitonte në 3 procedurat e para.